Sot do të kemi përballjen midis dy ekipeve në gjysfinalen midis Argjentinës dhe Kroacisë, një ndeshje e cila do të përcaktoj fatin se kush do të jetë finalisti i parë i Kupës Botës Qatar 2022. Për kapitenin Luka Modric. Synimi i finales lidhet dhe me jetën e ti personale dhe me ndjesin që ka i për të datë. 18 djetori është një datë shënuar me një rreth kush në kalendar nga Luka Modric. është dita në cilën gjyshi i ti, unda nga jeta. Emri cilit ishte Luka, një si me sfushorit të Kroacis. Kjo datë përkon dhe me finalin e botërorin në Katar. Një takimi priru nga gjithë Kroacia dhe që do të kishtë një shiet veçan për ishlojtarin e topit artë. Më 18 djetori, 19... 1990. Familia e ti prietoj tragedin e së gjushit të vra nga rebelet serb. Vrasja ndodhi para shpisë familjes Modric, në shpatet e malit të Velibit, në verit vendit dhe në kulmin e luftës kroate për pavarësi, e cila filloj në vitin 1991 dhe zjati deri në vitin 1995 ende e mbaj mënd mirë gjushin tim. A ishte mbrojtësi. Unë kam me të njëti në si e i. Jam i trishtuar që nuk mund më shoj gjithë shka që kam arritur, tham, Mes fushori kroat gjatë filmit të dokumentarit për kapitenët prodhuar nga FIFA. Por a i pa dyshim është ati e lartë duke më shikuar dhe duke bro rritur për mua. E di që do të bëhet krenarë. Nuk e dhja që fa kur e solën në shpim E vedh mja gjë që ndjeva ishte trishtim Babaj më përqafoj dhe më drejtoj të arkivoli dhe më tha Birë, shkothuaj lam të mirë gjushit tënd nuk mund ta kuptoja se ishte era e fundi që do të shia. Prinit më nëzorë nga dhoma, donin të në largoni nga tragedia. Më pikëllo në zemër sa erë që e mendoj, kujtoj Modric, i cili kërkon finalen 18 djetorit më shumë se të shto kroat tjetër. Dhe kjo do tjetë dhe një shtys për ndeshen e sotme, që kroatsia dhe lojtarët e vetë kërkojnë në maksimumin e tyre të arrim finalen e Katarit.